shumë të zgjuara. Nuk e di kur shuar kanë ngulitur në mendje këtë gjë. Motra ime vogël, Lika, shkoi në klasën e 3 dhe tani mendon se s'duhet më lidhet me. Sigur nuk jam vëllai i madh dhe s'kam autoritet. Sa herë i kam thënë që mos të filloj mësimet sa po thjesht në shkolla. Kjo gjë është shumë e dëmshme. Gjatë kohës që jeni në shkollë, truri lodhet dhe si fillim për rreth 2 orë duhet të shlodhet. Në qytetin mbi një pjedestal të lartë ndronte statuja e princit të lumtur. A ishte zbukuru gjithë ndimit gjithë lari të pasër. Ishte dy diamante të ndryshme në vënd të syve dhe një rubin të matë të kuq në doreze në shpatës. Ishte me të vërtit më gjepsit. A i është pashe bukur sa edhe një matës vërenti me një herë prej njëri prej këshiltarve të bashkisë të qytetit, i cili dëshiron të fiton të famë si njëri me shi artistike. Të gjithë e që zorë që këndojnë e cicëronë, këndon bilbili dhe djeli, këndon dalë dëshe e harabeli, po e dini që ata zorë që flasin e ku vendojnë me njëri tjetrin? Po, flasin e ku vendojnë me gjurën e tyre të vështirë, të cilën mund të kuptosh se ta mësosh vetëm po të kesh durim të madh e vesh të mpret. Bart Malli, Grinda Veci dhe Gryksi esnin në për atë duke përsyre me gjaketën e qirëpër të zotit dhe nga stonë në duar. Madhëria e ti do të kënaqit pa mas me qirëpsin kur t'ja nësë aronë në sa qirëpsi. Dhe me Bart Malli, tha Bart Malli, dhe me gërë nisi të thoshte Grinda Veci, dhe me Gryksi shtoj gëzuar Gryksi. Më falë Grinda Veci shtoj me njëherë, ata mono rrugën për nga tunelit gjarëpërore duke dhe reportuar edhe në fel në botën e tyre. Zogët, zbrit një qik, një qik o jë, të këndoj në dorën time, si të këndoj në pjot, në të apusin në të dy faqet, ti them me që të ro, në më gjesë të gjami, e ja tak tak më zjo. Në ishte një herë një familje e pasur, por që kishte vetëm një vajzë, ajo ishte mësuar që t'ja plëconi të gjitha teka, edhe në shoqëri e ku do ishe, kishte enda të bënd të qëfar të donde. Shikoni se që ndodhi, një dik të eksaluan dhe me kukullat të staj në oborin në shtëpis, zbriti nga qedi një vajzë shumë e bukur. Sa e bat fjullit në përrua, pa pritur ajo pa që në ujë rëmi lingona, ajo po mbyte, fëllon besha holi në ujë fje barë, lingona u gjitë në të dhe doli në brekë. Në qas, ajo pa një djallë me shigje që mori i shines të fëllon besha dhe u bë gati të qëllote. Lingona e piskoj fort në këmën e zbathu, djallë të rriti fort u trem dhe shigje të ajra në do. Një zokë në dhe këtë qërësish, këndon plot të mërësi. Një zokë në dorë të fëmis, qa lirin e ti. Por fëmija zokën se mbyt, veç pak i shikon së. E lëshon tre zokë që këndon, dy del bushu gëzin, i tret i zemra ime. Këndi se duke të këdo, se shpirti gjithësisë po është ajo. Ajo gjithë që jamë, është në gjdo vend, e duket në gjdo anë, në trup e në mend. E shokë me në qiel, në shi e në rëtë. Ndërhen e në përdije, është edhe në dhe. Një tigë shëtise një rëzë një kodrë, a i vuri re pa pritu një dretë të vogël laraman, që që mëton të barin e gjelëbër. Dëreri vuri re tigri dhe mbeti shtangat meri, ishte e pa mundur të largohi. Atëherë, lodi të rgudzimin e vetë dhe vendosi të makshtron të tigrin. E dinde se a i kishte parë dre më parë në sytë. E kështu bërë. Sa i mërzitur jam të gomari, më kanë hyrë të dridhura, s'kam të hafje bari të njom. O, kur du të vje pranvera, dhe pranvera erdi, më t'ju ngrot dhe dhe shkëqente, tani gomari kishtë të hanë të plot bari të njom, por ama dhe punë t'ju shtuan. Kishë rënë zjarë, nuk ka gjenë të bodi një kanë, në shatën të fi, por e kapën se pas më kanë dhe ju ganë një dënim posterurë, si që meriton të lidhë në paramentë. Bashk me kafshët e vjerura dhe e punë të shpyllë. Fjetore ime ka qenë kajtërësia e qjellë. Fjetore ime ka qenë fytyra e burimi. Fjetore ime ka qenë petku i lirimi. I bardhë, ati përmendi të bardhë në botë më i mirë. Që në cipën banë një degë së ujëri. Ati të përmendi të letë që po fluturane. I beson e vërtetë kur dërëri e pikon.